Banorë të rrugës Mustafi Bishi nuk do të përballen me baltën, gropat dhe plurin. Kjo pasi komunës së Rauvecit i ka ardhur në ndihmë Ministria e Infrastrukturës me mjete financiare për të mundësuar përfundimin e këtij projekti. Kryetari i komunës së Rauvecit Idris Vehapi ka falendëruar ministrin Zharku për gatishmërinë që të ndihmojë këtë komunë dhe banorët e lagjës për të kryer këtë projekt. Jemi në përurimin e rrugës Mustafi Bishi këtu në Rauvec. Investim është i Ministrisë Infrastrukturës, jenë kuadrë një projektit që nga kanë dimun komunën tonë, jenë edhe disa rrugisa në fshatin Krysh Madhe dhe një është në fshatin Drenas, të gjitha janë investun nga Ministria Infrastrukturës, e falenderoj Ministrin, falenderoj edhe punë kryesin dhe gjitha ta që kanë ndihmuar në realizimin e këti projekti. Këtu është një lagje që veç e shifni që ka fillu edhe është mundësia që të ketë rrugë tranzite që të lidhët e pjesa përëndimore e qytetit. Është kërkesë e qytetarëve, bile dhe është një farë presioni pozitiv që të vazhdojmë atë tje, ta kemi edhe pjesën tjetër të kryme sa ma shpetë, mirë pa jo do të bëhet kur të sigurojmë jetët. Ministri Infrastrukturës Lutfi Zharku ka deklaruar se janë edhe disa projekte që po realizohen në këtë komunë me mbështetje financiare të ministrisë. Si që dini për post rrugëve regionale dhe magistrale, shumicën e komunave përkrojmë në projektet lokale të tyre. Sot jemi për me i patri rrugë për nëltetë dhe me mbisedu me kryetarën dhe për disa projekte treja, si që është qarkoria e Rahovesit, naturisht rruga Kramovik Zërvir, tani më shpallë në të ndërë dhe besojmë se shumë shpejt do të fillojmë edhe aty. No, në tjetër kemi edhe asfaltimin, apo do të qeqojmë kërkesën e kryetarit në lidhje me rrugën Rahovec-Suarek apo lidhje me autostradën, në shndrimin apo ngritjen e kategorisë asaj rruge prej nivelit aktual në një kategori shumë më të lartë, do të vazhdojmë me përkraje sikurse edhe tash. Kjo rrugë ka gjatësinë prej 650 metra dhe ka kushtuar mbi 84.000 euro. Dy projektet në Drenos dhe Krush të Madhe që janë financimi Ministrisë e Infrastrukturës kapin vlerën e 73.000 eurove. Vlera e përgjithshme e investimeve të bëra nga Ministria e Infrastrukturës gjatë vitit të kaluar kap shifrën e mbi 157.000 eurove. Edhe gjatë këtij viti, Ministria do të vazhdojë të investojë në këtë komunë, siç po bën edhe në komunat tjera të vendit. Më 2016 do të përfundojë ndërtimi i udhkryqit në fshatin Zërc dhe Krush të Madhe me vlerë prej 300.000 eurosh. Asfaltimi i rrugës qarkore në Rauvec në rrugën regionale në vitet 2016, 2017, 2018 ka shifrën e 500.000 eurosh. Një projekt i rëndësishëm është edhe zgjerimi i rrugës Rauvec-Suarek për të mundësuar lidhjen e kësaj komune me autostradën Ibrahim Rugova. Për këtë projekt më 2016 do të ka shifrën e 700.000 eurosh, ndërsa më 2017 dhe 2018 do të investohen nga 200.000 euro.